të mendosh ti dhe ti që do të mund një Edi Ramën me kriju 200.000 forca politike sot në Shqipëri, ju ose jetoni në stratosferë, ose jeni akoma në gjumë dhe nuk ka dalë gjumë, jeni duke parë. Se nuk kemë optimist, që problemi ka me mund optimizmi jashtë se realitetin është budalik. Ta shimë më dëgjoni një fjallë. Yeah. I lutë. Disfatizmi është budalik, në politikë që se ti mërë përsi për opozitën, dhe thua Edi Rama nuk mundet. Që se thua që Edi Rama mundet, atëre në baron biseda. A ta se mund, jo e nuk baron biseda. Jo e nuk baron, sepse biseda ka i rrug tjetër. Kur unë tentoj me vot në rrug ligjore, në rrug demokratike, të përballem me ty, dhe ti vjedh, vret, masakron, rëmben, dhunon, kërcënon, shantazhon, votën e asgjëson. Është i pushtetshëm. Ta mbroj, po, atëherë më trego ti si mundem unë prap një herë, dy, tre, sepse do të janë disa herë, zgjedhjet e Korçës të pjesme. E mbani mend kur ikën Nikol Peleshi nga kryetar bashkie, si hidheshin lekët në rrugët e Korçës, e mbani mend dibrën që doli dosja famshme 339, e mbani 184, e mbani mend historitë e Durrësit dolën, çfarë ndodhi? Fal, fal. Jo, qëndrojmë çifte kjo. Në këtë Shqipëri. Çdo flamur çdo thot nuk mundet Edi Rama. Jo, nuk mundet me vot. Harroje. Më tregoti shkoti në Shkodër, le shkojnë ta Shkodër, ti bëjnë parti çat dur me vot, me vot dhe me lëvizje qytetare të mundur dhe Slobodan Milošević në kulmin e pushtetit vet. Jo, jo, jo. Të them unë gjë. Të shkojnë ta në Shkodër. Të bëjnë çfarë të duan. Një dal banda në qytet, këta do të hynë poshtë urës bunës dhe qytetarët do të dirohen në shtëpi dhe shkon merr votën ti pastaj.